Allora, sentiamo. Allora, ci prendo, vediamo. Allora, la vita di tutti noi non fanno il nostro cuore, allora. Allora, vi dai la scelta di oggi, si dà la mano di tutti. Però vi ciò che mi sa di voi essere di grandi, ma quello che per me ne sa di voi essere di grandi. Voi fate vedere il nostro, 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 سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم فلذلك تقول الله جل شانه جل جلاله كريست بجيش كريست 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 e da voi a te la chiesa tira e poi si attende le dita e vorrei affrontando su di loro il tuo solo a tu se tu smo la bravo non vorrà non ti mi grado non ti grado del califa mentre se ne è solo dietro un califa in conto di to salata se ce l'ha un tocchi per pregambere in to se la vorrei attende la spada non mi di bura e bambi e gambi pregambere del cuore tutta gita è povera pregambere del cuore tutta gita è povera pegamento padali. Pegamento ci sono quelle che fanno chiare la pepa vena a vino la giovine la vita qua. Luca Talin ne me segnara e io a rabbi yashta se ne te voci mori. Salam. Tante su glese. Ne vai chiedere in grande altre volve. O vai ne prendiare si da candidat in pres branda historici islam. Orsi in giaga e il ramo del mirato per la verità che sarà costruito. Dai, un mandato che so che la stessa retta in Giambi e ci dà in Islam ca passion e vecchian perché oggi in Giambi che jepnjë sinjal vendimtar rreth çështjes së Islamit dhe çështjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo ndodhi ashtu si transmeton Buhari për kukve, thot ndodhi një vit para hijrit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte në një siklet të madh nga Bushrit. Dhe këtë të gjithë neve e kemi ndëgjuar. Ata, pasi që pejgamberi që jeti pejgamber lëku dhe e zbuloi pejgamber lëku, në format më të ndryshme i avënduan zhurubin pejgamberi të rrëtë. Dhe erdhën deri në shkallën që ta bojkotonin atë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përjetoi tortura prej vetën e ndryshmëve të cilat ishin prezente në jetën praktike të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nga ato psikike deri te ato fizike. Me që ishte edhe fillimi i Islamit dhe njerëzit në përgjithësi rreth pejgamberit alayhi salatu wassalam në vendin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ende ishin në dyshime të ndryshme duke pasur mendime të ndryshme dhe duke mos qenë të bindur plotësisht në besimin e tyre. Allah në lëshanë më gjëllë dhe lalu për shumë qështje pejgamberit alayhi salatu wassalam i bëri dhurat Isra dhe Miraj. Isra do të thotë udhëtimi i pejgamberit alayhi salatu wassalam prej Mekës në Kutusi Sherif në Jerusalem e sotë
kurse mira do të thot udhimi i pejgamberit alayhi salatu vesselam prej Kudusi Sherifit në qiell. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë udhtim e bëri me një kafsh të quajtur burak, për të cilin dietarët islam kanë komente të ndryshme në formën e tij, por ajo që ne përshtypje është se kjo krijesë Allah të dëshanë që të dëshanë si pas djetarve islam kishe një gjyrën e bashkë. Dhe kjo një gjyrë e parë dhe saj ishte atë tepër e shëndrishme sa që i letë e sytje. Këtë pejgamberi alayhi salatu vesselam e shpjegon në udhëtimin e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtu si të shumë Allah në nëshanë më qëmë në gjelaru në jetin e Kur'anit ku citova ajeti surës Isra, ajeti një i kësa i surë, po Allah që nëshanë më thotë Bismillah Rahman Rahim, Subhane lëti esra bi abdihi lejle, min el mesjidin harami i el mesjidin aqsa, lëti barekna haulehu, linuri e humin ajatin. Innahu huwa as-sami'ul basir. Sallallahu alaihi wa sallam. I patmet është Allahu fuq i plot. I cili e bardhi robin e tij, esra bi abdihi, lejlen min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Po një pjesë natës nga Mesjidi Harami në Mesjid al-Aqsa. Barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. I shpjeguam për mirësi, për begati, innehu huwa as-sami'ul basir. Me të vërtet, Allahu është i gjithë dëgjueshëm dhe i gjithë pashëm. Esra bi abdihi lejlen min al-masjidi al-harami ila al-masjidi al-aqsa. Për një pjesë të natës, Allahu fuqi plot e bardhi nga mesjidi al-harami ila al-masjidi al-aqsa. Kjo ndodhi ndonjëherë ashtu si shtam një vit pas Hijrës. Dhe dim se kjo periudhë kohore ka qenë një periudhë në cila nuk ka pas mundësi të qarkullimit me një shpejtësi ka shumë male prej një vend në një vend tjetër, sepse nuk ka pas tjetër. Dhe një gjënë e tim ka thonë e pare alizushme në praktikë. Ndaj kjo ishte një sprovë shumë e male për besimtarët që të kuptonin se Allahu fuqiplot pejgamberit alayhi salatu wa salam i ofronte gjana të cilat ishin vynatëror, që nuk i bënte dot njeriu i tjetër, për të cilat do të ishin një vendim kryesor në besimin e plot në profetinë e pejgamberit alayhi salatu wa salam. Pejgamberit sallallahu alayhi wa salam udhëtimin e tij nga Mesjidi Haram, nga Kabe, në Mesjidi Aqsa, në Jerusalemin e sot, e bëri me trup dhe me shpirt. Ka ndarje dhe mendime të ndryshme të kësaj çështje, por shumica e dietarëve islam ndajnë mendimin se pejgamberi alayhi salatu vesselam udhëtoi fizikisht dhe fizikisht. Dhe këtu japin argumente të ndryshme. Një prej tyre është shprehja bi abdihi, robin e tij.
Pra Allah Gjellëshanu e Gjellëshanu përmend shprejen robi ti. Pra robi konsiderot njeriu fizik dhe shpirtëror. Do të me trup dhe me shpirt. Nuk konsiderohet vetëm njëna pjesë e ti. Nuk konsiderohet vetëm shpirti. Pra nuk pejgamberi alayhis salatu wassalam nuk udhtoi në Isra dhe në Miraj vetëm me shpirt. Por udhtoi edhe me trup. Sepse dëshmon se ai i pa shumë gjonë. Dhe kjo dëshmi e pamjeve të ti është në elementin e trupit fizik, sepse njeri u shet me sytë e trupit dhe percepton me kësë. Allah Gjellëshanu Gjellë Gjellalu ja mësoj pejgamberit a.s. Isra dhe Miraj. E bardhi pejgamberin a.s. Por kjo, çka do të sjellte më vonë? Pejgamberi s.a.s. sqaron se kur u zgjova sot në mëngjes, të në transmetime të haditheve të pejgamberit a.s. Pra transmetojnë Imam Ahmed, Buhariu, nga Ibn Abbasi, nga Ebu Hurajra, nga Hazreti Aisha, që të mos i cek këto esencën në vete, pra këto transmetues të haditheve të pejgamberit a.s. janë transmetues në librat e sahihut, pra librat e sigurta të hadithit. Ndaj, këto hadith të pejgamberit alayhi salatu wassalam janë hadithe të cilat janë të sigurta. Pejgamberi alayhi salatu wassalam shpjegon dhe thotë, në mëngjes kur u zgjova, gjendesha në Mekë. Dhe duke pasur parasysh se do të ballafaqohem me përgjegjësi. Me që logjika nuk e mba. Këtë thot edhe e pritja. Dhe pasi që dola, për një herë thot u afrua armiku i Allahut fuqiplot, e vajtëri, i cili ishte i zanshëm dhe ishte njeri i cili gjithmonë ngacmon të pejgamberin e Allahut. Por ngacmimi i tij ishte në formën negative. Dhe mu drejtua thot me fjalët shtua për ata që mbrëm të ndodhë. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam i thash thot po, ajo që më ndodhi thot ishte e vërtetë. Thot e vërtetë, e dua këtë do të më bindje të plot. Thot po ai gjithsesi. Thot ai je në gjendje thot të ballafaqohesh me popullin? Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, po, jam gjendje, nuk kam të një mangësi dhe se që e bateri i tiri, mushrikët, që anë ato me shumit që ishin ata, jo besim ta. Dhe një pjesë e atyne që kishin besuar, kjo ndodhi do u sjellte një hamendje në tyre. Kur erdhën prezencën e pejgamberit alayhis salatu wassalam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shpjegoi ndodhin pa ndonjë hezitim. Dhe shpjegoi se Allahu Gjellëshanu Gjellë Gjellalu për një pjesë të natës e ka parë nga Mesjidi Haram në Mesjidi Aqsa.
dhe është kthyer mbrap në vendin e ndeshjes. Shumica prej tyre që kishin dyshim rreth kësaj çështjeje filluan të mendohen, kurse ata që kishin besimin e plot te pejgamberi alayhi salatu vesselam dhe pejgamberët i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të gjithë ata i pohuan në formën e tyre. Pejgamberi alayhi salatu vesselam e mori një sihari shumë të madh në këto momente, të cilat ishin vendimtar për çështjen e ardhmërisë të besimit islam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpjegon në forma të ndryshme dhe hadithet rreth kësaj ngjarje janë të shumë, të cilat shpjegojnë se pejgamberi alayhi salatu vesselam në Mesjid al-Aqsa hyni dhe aty i fali që e qatë namaz. Namazi i fali për pejgamberi alayhi salatu vesselam në Mesjid al-Aqsa dhe qëndrimi i ti imami pejgamberan shpjegon vlerën e dhënë nga Allahu dhe Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe shpjegon se Allahu dhe Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu e favorizoi pejgamberin alaihi salatu wasallam në këtë veti. Pasi që pejgamberi alaihi salatu wasallam i fali dy rekate namaz në Mesjid al-Aqsa, ai në shoqërimin e tij kishte Melekun Xhibril. Pra pos buraku si mjet me të cilin udhëtonte, shoqërues kryesor pejgamberi alayhis salatu wassalam kishte Melekun Xhibril. Dhe me ta u ngjit në qiell. Hadithi i pejgamberit alayhis salatu wassalam është i zgjatur në këtë çështje. Për ata me që koha nuk na premton që të gjitha gjonat të cekin në detaj. Pra pejgamberi alayhis salatu wassalam në ngjitje e sipër u takua me gjithë pejgamberët. Në qiellin e parë të dytë të tretë me radhë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u takua dhe u përshëndet me pejgamberin. Ajo që pejgamberi alayhi salatu wassalam i u dha si dhurat kryesore në Miraj ishte namaz. Dhe këtë namaz pejgamberi alayhi salatu wassalam e rojti në formën më të fredë dhe në fund jetës. Dhe në momentet e fundit jetës ti, pejgamberi alayhis salatu wassalam ju drejtohet e sahabëve, a e falem namazin. Pra ky namaz, për të cilën edhe ne sot jemi mbledhur du, i u bë farz pejgamberi alayhis salatu wassalam në Miraj. Disa prej sahabëve të pejgamberit alayhis salatu wassalam e pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pyetje të ndryshme. Një prej tyre ju drejtua pejgamberit alayhis salatu wassalam duke pyetur: o pejgamberi Allahu te veshanu te veçanu, a e pa Allahu kur ti plot? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u përgjigj duke i thënë: dri, nur, ka do që të shikoja, shihja vetëm dri të du. Pra pejgamberi alayhis salatu wassalam shpjegoi se fuqia
e syve fizikë të njerëzit është e pamundshme të ballafaqohet me bukurinë dhe me ditën e Allahut që flon. Dhe këtë e shpjegoi në formën e dritës. Pra pejgamberi alayhi salatu vesselam këtë çështje e shpjegoi duke i dhënë kuptimin asaj se mundësi e syve të njeriu nuk janë në favorin e parë të Allahut. Një gjë e cila është precize dhe e prekshme në këtë çështje është sqarimi për cilin e shpjegon Ebu Sufjan. Një sqarimi cili me të vërtet në një mbretë veçantë. Ebu Sufjani në kohën e shpërnguljes së besimtarëve islam të parë në Etiopi dhe në vendet tjera e koma nuk e një pranuar islam. Dhe kur pejgamberi alayhis salam në pjesën e besimtarëve i shpërnguri i çoi te mbreti Herakli, Ebu Sufjani ishte në komisionin për kthimin mbrapa të kyne në Mekë të mushrikëve. Dhe isa Herakliu i soli musliman në palatin e tij mbretëror dhe Ebu Sufjani me komisionin për kthyerjen e besimtarëve në Mekë qëndronin para Herakliu, a ju drituar me fjallë. A të shiron të të shpjegoj se kush është Muhammed? A ju të apo gjithë se së? Sa Muhammed në është ajin cili, para një kluaj ka shpjeguar se për në pjesën a, ka utuar nga Mekja, nga Mezidi Haram në Mezidi Haram. Kjo ta nuk është një këngjeshtër e kumë. Atëherë, një prej personave që gjendej afër Herakliu, mbretit të Bizantit, ju drejtohet me fjalët mbretit, tha unë jam për gjendjes për mes Zidi Aksa. Dhe për natën për cilën fletë kjo njeri, do të shpjegoj unë. Se është e vërtet. Atë nasë taj, pasi që mbylla dyrë e rrethojës me Zidi Aksa, njëra prej dyrëve nuk mbyllës e do. U mundova tepër, nuk arritë. Thira dhe njerës tjerë për porcim për t'i mbyllur, dhe këtë nuk e arritë në do. Pasi që nuk arritë në bilam të hapëra, dhe ditën e nesër me në mëngjes, kur shkova, pash një burë të vënduar në qoshën e tërës. Dhe në vendin ku pejgamberanët i lirti, kapëgjët e tyne kur vini në qave, e pash një halës në të cilën ishte i lirë një kapë. Praktikisht kishte qenë e lirë një kapë. Nga këtu, po të pohoj se është e vërtet se Muhammedi alayhi salatu vesselam atna ka qenë prezent në Mesjidi Aksa dhe aty ka falë namaz. Pra kjo ishte një vërtetësi për cilën vërtetoi një njeri i cili nuk ishte fare musliman. Se Muhammedi alayhi salatu vesselam në natën e Isra's ishte prezent në mesë që gjatë ta. Dhe aty i pali në manë. Të ndërë që plejë, kjo ndodhi e pejgamberit alayhi salatu vesselam, na shpjegon shumë gjonë, për cilat civilizimi i sotit, thuaj se
ka marë plotësisht nga kjo ndodhije të nga ndërën dhe nga nështra. Dhe kjo në shpjegon se pejgamberi a.s. pos që ishte njeri me trup fizik dhe shpirt, a ishte pejgamberi Allah, dhe Allah ku që ploti dha mundësin që të shpjegoj në formë të gjonave në binatërore të mucizve të ti, vërtetësin e profetit dhe të pesimit në Allah Gjellëshanu e Gjellëshanu. Pra Allah Gjellëshanu e Gjellëshanu edhe ne, ne e ka mundësuar që të kuptojnë në rrënisht profetnin, pejgamberin, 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 dhe dhuratën e ti, që është namazi, neve e kemi sot dhe gjithë të sinqarët dhe nështë në kemë vetë në shalë. E kullu kohri hadha, astagfirullahi, wa lakum, wa alhamdulillahi, wa ta'alim. Kemi duatë në mërshme, jasin, kene me të ufim, hatë me të tjera. Ti pojmë edhe këto, inshallah, Allahu qërë në shalë, dhe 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 rado, i pranë. Amin. Subhanë Rabbi Rani, Jilal al-Zahadu, Allah me shëtonë në vajim, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Alhamdulillah, Rabbi Alamin, wa akhidat ul muttaqin, wa l'udhwana illa ana al-zalimin, assalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiu al-alim wa tub alayna mawlana innaka antat tawwabur rahim wahdini wahdina lil-haqqi wal-amri mustaqim bi-barakati khatamat al-quran al-azim wa bi-barakati kalimat at-tauhid wa bi-barakati qira'ati surati yasin wa bi-barakati man arsaltahu rahmatan lil-alamin wa'fu anna ya karim wa'fu anna ya rahim waghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin بحرمة ختمات القرآن العظيم وبحرمة كلمات التوحيد وبحرمة قراءة سورة ياسين وبحرمة من أرسلته ورحمة للعالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ربنا تقبل الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين الفاتحة جماعة موشني بريتوني برسوني الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وقمنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله صدق الله العظيم فلندرب اتقنا الله جل شانه وجل جلال صلاة والسلام تشرف البيغمبر صلى الله عليه وسلم Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër, pos Allahut, dëshmojmë se Muhammedi është pejgamber dhe robi i tij. Allahu ku që plot në ajetin e Kur'anit, që citova, thot, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Ja Davud, inna gja'alnake khalifatan fil ard, fahkum bejne nasi bil haq, wa la tattabi' al-hawa, fa yudillaka an sabilillah. Sadaqa Allahu al-Azim. O Davud, pra Allahu ku që plot i drejtohet pejgamberit Davud, Në nga gjarëna ke khalifëtën të ardhë, me të vërtet neve të kemi dërguar këj më këmbës në tokë. Fahku bëjnë në nësit i haqë, gjyko mes njerëzme, me të vërtet, me të rejtësi dhe në haqë. Vëna të të bëjnë hëvakë. Mos ndiqë eqë, mos ndiqë djenës, këtë të kam se vëllit. Sepse ata të larkojnë nga rruga e përtejës, nga rruga Allahu që të plotë. Allahu që plotë, edhe me frijimin e ndjerit, kur Allahu që rëshonë më qënë në gjelalu, bët dialog në dhe lëgët, përmend të tim një gjahin o këllar dhe khalife. Thot ne, do të frijojmë, do të sili, do të bëjmë, në tokë,
më këmës. Dhe përse rejtë e Davud, ja Resulatu e Selam, e jetë të njëjtën shprejtë, pra më këmës. Më këmës është një kërinje se cila në banë përgjësit e përgjësit. Përgjësit për vete dhe për gjitha pjesët. Allahu po që plotë, shpjegoni, brenda këtia jeti, lukturin, njësë, shpjegoni brenda këtia jeti, formën e drejt të jetetës bitok. Dhe i thot Davudit alayhis-salam, fahkum bejna nasi bil haq, gjikon në mes në jetëve me të hafën, me të vërtet, me të drejtë. Çdo gjykim që bëhet me hak, çdo gjykim që bëhet me drejtësi, çdo gjykim që bëhet me të vërtetën, ai është gjykim i drejtë. Është i mirë, është i pavarshëm për të bërë për të gjitha ata që janë brenda gjykimit. Ndaj të ndeshme, gjithkujt në jetë i jetë përkësia që të gjykojë jo në formën e gjykatësit gjyqësorë, po të afonë haku dhe të vërtetën për një qështje për cilën ajin është i thiru. Pra, kur të jeni të thiru për haku për të vërtetën, duhet të afonëni dhe të afnisni atë që është vërtetën. Sepse kjo për juve është gjykim, ashtu si që Allahu për një plotë dhe nësën dhe nësën. Dhe pas te i do për atër të vitë në mos në vijq e mos në vijq ndjeli. Neve e shojmë në praktikat e jetës për tishtë. Njerëzit që lidhen për të ndjenjash, marrë në qapët jetës. Sëpse nuk e flet haku, nuk e flet e vërtetë. Nuk e gjyllon punën në formë në trejtë. Dhe këto përna ndodhe për shkëtjet e në vërtetë në tonë. Atër që e meriton me hakë, nuk e nërë. Përse? Sepse nuk gjikohet në harë. Gjikohet në formën e ndjenjëve të tekshve të formën. Ndaj, Allahu që gjithdojt, i tërhoqin në rejtjën të rrë. Dhe më në fund të jetot, e jo dhe kanë se. Ajo që nuk është e të drejtën me harë. Ajo që nuk është e të drejtë. Dhe ajo e cila me në qafë të tjetë, e largon njëllu nga të drejt, e largon njëllu nga rrugën e zonë, e largon njëllu nga besimi në të. Pra të lutëm i Allahus më që flokë, që në zemra tonë të mbjellë hapë, të mbjellë të drejt, nga zemra tonë të largon njëllat negative dhe etë, dhe të në lëri në rrugën e drejt, mbrënda gjykimit dhe të drejtë, dhe të zbatit të hakut, në shabë. Ela i nasë në këllam e obdala në dhe këllam e vajtë melek e këtë, i razit në Allah, dhe më falë Allah, të barët të ta'ala të këllam, u e da kur e Kur'an, të stëmja u mëmu, më nësit u rame në të rame. الحمد لله الحمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين تعظيما للنبي وتكريما لفخامة شأن شرف الصفي فقال عز وجل من قائل محبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.